Solidarizohesh me atë që I ndodhi doktor Sali Berishes kohëve të fundit me shpallën në ngrata nga Blinken? Shqipe, kjo çfarë ndodhi këtë ditë, ka pas qëndrimi kontraverse, ka pas edhe solidarizuese të shumëta. Jemi përballë edhe në Kosovë me këtë temë. Nuk duhet të jetë shqetësuese për ne ai arsyeja që është shkruar në atë dokument, sepse fundja doktor Berisha është person i qasëm, prekshëm, i hetueshëm. Dhe sot mundësia për të ju qasë informacionit për dike edhe në para histori, është e mundshme. Më shqetësuese nga prizmi im ka qenë fakti se personalitetet të larta, kombit tonë, qyteteve tona, të cilët kanë pas një impakt fuqishëm në rrugtimin historik të vendeve tona, në krijimin e identitetit tonë shtetëror, po dhe kombëtar, qoftë nga shembja e komunizmit në Kosovë, që ka qenë dëmka më e rëndë që ka godit kombin shqiptar në histori, ma merë mendja, në vlerësimin tjerë, pastaj lufta për ta nxjerrë Kosovën nga kthehtrat e Jugosllavisë, që na që mbajmë mend dhe kemi hecë në hap me doktor Berishën që nga lindja e demokracisë në Shqipëri, e dim se ka qenë tema mos tëm pas prezantimit e para, gjithmonë e dyta pas ekspozes për demokracinë në Shqipëri, ka qenë Kosova. Dhe vetë rrugtimi i pavarësisë Kosovës vjen ka Tirana e Sali Berishës kur ta quaj, që ka qenë kryeministër në qeveri, dhe kujtoni takimin Bush Berisha dhe deklaratën në mes të Tiranës in afizinaf. Kosovë will be independent. Këto janë ato që na shqetësojnë, sepse faktikisht dëmtimi këtyre personaliteteve do të nxisë interpretime nga diplomaci, por edhe vendet e disponuara ende armiqësisht ndaj Kosovës dhe identitetit qytetëror të Kosovës. Ky është shqetësimi dhe arsyeja solidarizimit, sepse po sa i përket atyre çështjeve që janë shkruar në ato letra, unë besoj se Departamenti I Shtetit nuk bëjnë gabime, mund të dezinformohen, mund të se në informatën e gabuar më herët të vendimi jo adekuat, por ato janë gjëra që mund të zbardhen, mund të shifen, ato ky nuk është diçka statike, nuk është kushtetuta, as nuk është Bibla as Kurani, janë vendime që ndryshohen varësisht prej asaj që unë besoj se doktor Berisha do t'i demantoj. Asnjë shqiptar nuk dyshon në dinjitetin e Sali Berishës. Absolutisht, unë duhet ta kujtoj një deklaratë të Pandelimajkos, që është kundërshtar në atë kuptimin politik, partijak, dhe deklaratën e tij që duhet e mbaj mend gjithë se thotë për pastërti nacionale, për çështën kombëtare, për çështje korruptive dhe ndershmëri, nuk mundesh me akuzu Sali Berishën. E thashti të tjerat. Ajo çka unë duhet të them. Unë mendoj se natysh çdo njeri do interpretoj sipas oreksit vet. Por ky është një vendim I cili do qartësohet me 100% në procedurë gjyqësore. Unë kam zgjedhur procedurën gjyqësore për të bërë transparent pasi. Aty është një formulim. Formulim, I zinxhir formulimi, ku sekretari Blinken bazon vendimin e tij. Dhe absolutisht çdo fjalë të tij, ajo mund të zbardhet në gjykat pa asnjë vështirësi. Unë e ftova sekretarin Blinken që të paraqesë publikisht çdo provë. Por ajo që ndodhi dhe që ishte, e them prapë, ishte përgjigja që zëdhënësi Departamentit Shtetit I bëri një gazete ku I tha se bazohen në burime, NGO-t. Edhe unë ju tregova se cilat janë, po sigurisht. Raportet e kundërshtarëve të mi. Këto janë vlerësue nga lobimi I këtyre dyve, tani unë pa me gjaftofsi të madhe, pres që me qenë se unë s'kam normen të loboj, do shkoj në gjukat dhe të afrontoj çdo dokument që dal, si kundër të ftoj gjukatën të bëjë çdo hetim që doj. Kjo, po. Dhe kjo është rruga që unë kam zgjedhur. Nuk
asgjë nuk cenon kjo marrëdhënie midis shqiptarëve dhe shteteve të bashkuara, pasi një akuzë si kjo është tërsisht e bazuar, tërsisht e bazuar, edhe një tham, në keq informimin, lobimin, hakmarrës, Teddy Rams dhe George Sorosit, dhe servirjen e shpifjeve